Președinte, ve unia maroni ve soke na recu pakne Minecraft si rate vjetra kjo është kyqën e li miraj po beseta tash ti shioni videot këtu bojmë videot Minecraftit pun nga Elena shembu old school shembu po bojmë edhe new school këta Fortnite, PUBG që janë dhe bëjmë edhe gjëra të reja që ka dalë, si për shembull ka gjëra të reja që kanë dalë bëllat Outlast. Po si fillim njëre nisi me Minecraft old school. Besoj që pëlqej videoja dhe bëni subscribe dhe shiheni. Ajde, në thashtu jemi në single player. Këtu kam bo një shpi si më nëva të bëjmë pak si designer. Dhe shikoni, nuk është edhe atë që kjeqe. Ja, si duket, ka disa drita poshtë, kam bërë gjëse, edhin, ujvarë bitë e poshtë. E bëra këtu nash, ama ujti më bështë e ako, dhe s'kisha mundësi. Pra, dhe të regoj veç një si shpet e shpet një video, sa për hymje të channel tip 3, besoj, poni të komentit poshtë, apo një urime. Dhe këtu kam bërë disa si krusheri të kësaj. Do va të regoj pak pastaj, ose në episodin tjetër, si në bëja shumë shumë gjatë, 5 minuta, sa për hyrje. Dhe këtu brenda, si që shikoni ka ashtë, shembul, të marrim një zombie dhe e vëmë këtu mbret. Për momentalisht nuk kam zëtë që kure filmoj këtë, se nuk po bëndi qka audio. Po, besi ta ndreqë. Ja, të si e shikoni, veç e bëjmë këtë shtyllën dhe i vre. Shumë, ose se të regon edhe. Për shqipni dhe. Momentalisht, ju webcam-i besoj dhe jetë në anën e djaj. Besi nuk ku... Nuk ku bëj këtu poshtë i shqipni, besi se i shqipni këtu krejt poshtë. Dhe do t'i tregoj pak më brenda si është, shpejt, e shpejt se nuk kemi shumë kohë. Ja këtu këmë vë disa qo, këto si chilling të këmë bo ulesh edhe shikon e i barën, këto me shokët që jam bëgë rrim, e shumë ka, be besoj se nuk jam arkitektin, këtu këmë bo si living të fetur, këta e këta, tisa armors, dhe këmë tashi, dhe ajo me një kryesoria që bëj këtë video. Pra, para se e bëj këtë video, si api shikoni që të tëtë atje ku kam plusë. Ate në disë si armor, ja do shkojmë shpet, nuk është problem. Dhe është pak që ditë që Minecraft, sepse e kam bo në pro, si ja dini, e kam qëtë ma shumë atë gjë. Dhe u do t'i tregu shembul si shembul, t'i tregoj si bëhet. Shembull, këtu në gjatë, nga si kërë. E që si unë bërë, të një të prëvojnë t'i shumë ale. Këtu s'kjo, itemi, këtu më duke t'ira i ri është, qëte e kanë bërë, është super, shet. Po, ishë në distancë t'ljarë. Ja, qëte dhe prëvojnë në hetë pa. Besë t'a kegim? Po, pa fjohëm. Ajë t'a prëvojnë. Mende, ti e shumë shumë, edhe pak. Kjo është, ja qëtash. Ja, e bëmë, si shtë në nëjësën. Kjo është e mi për distancja të lartë. Pra, kjo video ishte një tutorial, ti thome, ose një hymje të channelin të të ri. Besoj se ishte shumë basic. Inshallah pëlqeni, bëni like, subscribe.